Ja, ku tako e misërrisht, kam një mal me libra në të si kundur e për Monda, kam një vajzë, 12 vjeqare, e cila ka një pasion dhe një dëshirë shumë të madhe për të ledzuar, për të shkruar, pasionin e sajtë, cili në dojë që të ndaj edhe për balë ekranit, dhe pse edhe ekrani është një nga pasionet e tjera të anteas, kam dëftesat e sajtë që është një vajzë ekselente me të gjitha arritjet e shkëllqyra dhe të gjitha dhjeta, dhe uh, sigurisht një ese shkruese e mrekulueshme për gjithë që atë e shqetso dhe nga të edhe për pandeminë në cilën kemi përjetuar uh, të gjithë dhe vazhdojmë uh, të përjetoj. Mirë se erde. Mirë se të gjeta. Për Niki. publikun ton je, e njohur, sepse edhe para pa tjetër, disa viteve ke qënë në, në guzhinën ton. Unë adhëroj studion tuaj, edhe ndi mirë që jam sërisht këtu me ty. Të falenderoj shumë. Gjithashtu edhe ty të adhëroj, që kur je pjelajmet në një televizion tjetër, Falem Që zdua t'ja për më ndemrin, të ka madhuruar që kur Falim kam shënë shumë. Ti e ke pasion televizionin, apo jo? Dhe pa nuk tjetar. ke pare emocione edhe në studio? Tani, edhe... normalisht, mirë që e kam këtë pasion, mi e për emocionet forta dhe prandaj e kam pak qef mm -hmm. televizionin. Jam suar me daljet në ekran, që në moshën tre vjeqare dhe... Dhe që ke filluar të ledzosh që në moshën tre vjeqare? Hm? po, filluar të bësh lidhje në shkronjave, pra që e vogël fare kishe këtë dëshirën pas të ledzuarit. Po, që ka zbuluar mamaja jote, me të cilën nuk kam folur, dhe më ka të reguar gjithë dëshirën tënde pas librave, pas uh, televizionit, pas të shkruarit. Që ku kam qënë fare vogël, do kam qënë dhe barku mamit, mami me ledzon të libra, bashkë me prindrit, më vonë Uhum, edhe babi dhe mami kanë qënë shumë të dhonë pas libra, apo po jo, që ti të të ledzoj. Edhe kërë isha beve pare gjumit me ledzonin libra, uhum. edhe këshu njësi edhe pasionim, kur fillovat i ledzoja vetë, u bëra më e varur, në thonë zanga libra. Ta një e 12 vjeqë dhe më thej që numri i librave që ke ledzuar paka shumë deri në këto mosh, është Re, 120, 120 apo jo. 120, po. Bravo, bravo. Qëfar uh, titu jo se qëfar libra, qëfar letërsie të pëlqenë më shumë? Më pëlqen më shumë letërsia fantastikosht kënsore, mm -hmm. seria e Harry Potterit, e adhërojë John Rowling, me fantazin, me misterin që kanë brënda ato seri, të jeshtë i adhërojë librat e John Rowling. Ndërko, uh, aktualisht që apo lezoje librin e fundët? Aktualisht të kanë filluar më pëlqen edhe klasikët, mm -hmm. si aventurat e Tom Sawyerit nga Mark Twain, që autori në këto seri, në këta vepër të famë shme shënjët edhe nga gjithë bota, do të shprej gëzimet e fëmjëris, që janë vetëm në atë mosh, pasaj në moshën tjetër pa prej kur këto përkupimet e mdhaja dhe moshës mm -hmm. madhore, mm -hmm. të regon ljerin e fëmjëris. Sa urë në ditë, ledzon, Antea? Varet, sepse unë merem me edhe me shumë hobit të tjera, por letëzimi dhe krijimi janë nga të preferuar atë e mija mm -hmm. në pasion dhe në hobi. Ndërko përveç e letëzon dhe ke dëshirë dhe të shkruash, Ese se edhe poezima dhe në dhe kongresin e lushnjës ku vazhdojnë që të jesh, po. të vazhdoj studimet, mësimet e tua, këtu kemi dëftesa dhe në klasë të pesta, dhe po jo endes se kemi 5. klasën e gjasht, ku antea uh, rezulton të jetë një nëzënëse ekselente. Po, pa tjetër. Me të gjitha rezultate të shkëllqyarit, të, të shkëllqyra, djeta, dhe që besoj se të qitarish në këto rezultate oh. të kërkon punë, apo jo? Edhe që Edhe me rita e mësus vetëmi të mërkullushën, i përshëndes, edhe shokët e klasës që këtë vitu ndam pak si herët, mm -hmm. i përshëndes shumë, nga kamar mali. Si do mos mësus e në time kudestare, Aida zekjen, që mm -hmm. të gjithë kanë qënë një mbështetje shumë e madhe për mua, mësusit e kongresit lushnjës. Si shkojnë mësimi online, Antea? Mësimi online me pak vështirësi, por në e mësuzve në ka shënë gjithmonë pranë drejtë mësimit online. Mm -hmm. Në kanë qëndruar me fjallë të mbla me profesionalizmin e tyre. Ishte një eksperiencë e redhe për ty, apo jo? Një, një eksperiencë e më falni se kam pak emocione, pa tjetër, por Në ja dollëm. Mm -hmm. Si e përjetove vetë këtë pjesën e, e izolimit? Mund të ma kujto shpake edhe pse nuk do doja në fakt që ta risilnim në pisedat tona, por di që ke bërë edhe ke shkruar gjatë ase për ju dhe një... Kam përgatitur uh, një se. Një se, apo jo? Që do doja të andaj e bashkë me o, tjetër, ne. Pa tjetër, ishte gjithë shka ka që bukur, dhe unë nuk e dia, ishte shume bukur e për ditë shmja jan, kapje dore, për këdhelje, për qafime, puthje, për shpërima shosheve të veshë. Dhe pa pritur, gjithë shka ndryshoj. Ditë shka e keqe, pa formë, pa pamje, që gjende i kudo, për nuk shikoj kur kund, në avurit distansë një jetën tonë. Ditë shka me emër të bukur, por me përfytyrimin më të keqë të mundëshëm, në ambylli me smoreve të shtëpisë. Sa e trisht të shosh lërzimin e pranverës në balkonit, sa e trisht të sho është djelin që shkilqen dhe të ndjesh frik nga do. E trisht që mësimin po e vazhdojmë ati që prindri dhe mësusit në atoshin të shëndronim sa më larg. E dhimshme që duhet të shëndroj larg gjyshërve të mi dhe të ju privoj për qafimin. Drithëruese, gjdo sirena ambulance, emocionuese, bluzbardat si pulbardha, që letësojnë dhimbjen e shpëtojnë njetë. Kërënzu e se largësia në emër të jetës, dhe jeta vazhdonë, dhe djeli lindë të sërishtë, e mira triumfon bitë keqen dhe dashuria vazhdimson jetën. Bravo, shumë e bukur. Kalimderit. Ndërku me eset që shkruan edhe në shkollë, ke marrë dhe shumë të dhe vlerësime në shkollë, apo jo, që për e klasës të parë kuptohet. Vlerësime <laughs> modeste, por që shumë të bukura, por tu uh, siel nga mosha në të cilën i ti i ke shkruar, që prej klasës e parë edhe në vazhdima, po jo. Pas izolimit pas karantinës, që farë bëre për që gjyshrit besoj? Te gjyshrit kam pasur vizita shumë të ralla, unë këtë pasionin e ledzimit e kam edhe nga gjysh bashkimi, cili ka një bibliotek të madhe dhe personale, mm -hmm. edhe a i ka qënë edhe një ndër arsye të mdhaja ishë unë e kam pasur këtë virtyt. Që të ka folur vazhdimisht që nga ledzimi ti sigurisht hapë shumë dritare për vetën të tënda, apo jo? Sepse një njip po ose një mbes është reflektimi i prindëve, po pa dëshime dhe i gjyshërve që në rritin ma e shdashuri. Me qartë. Për didun e librit që nuk mungon asniher në uh, dëshirat e tua për ta rikujtuar dhe për të drejtuar bashkë moshatarve, që librin ta keni gjithmonë mikun më të mirë dhe më të shtrencë të, të tyre, Uh, ke siel një uh, video në të cilën... Një prezentim. Një prezentim për, për, për librat, se që fitojmë neve nga librat, dhe që të pëlqenë ato shprehet uh, që ti në vizon dhe i siel nga librat që le Ate. zona, po jo. Do do e shtë asilim këtë video nëse e kemi të mundur për Antean. Jam Antean në redini, nga e gjashta Librat janë mishtë më të qedë dhe të përherëshëm. Ata janë këshiltarët më të gjindëshëm e më të menqurë dhe mësuesit më të dëruashëm. Kështu ka thënë Charles William. Dhe këte kuptonë sa fillon lezon faqit e parat një libri. Përfshirja është e me një hershme dhe fantazia merë kra. Eksistenca jote tani më është një personaj, një ndodhi, një objekt, një dilem, një mendim, një mesaj, dhe mira shkronja e reshta dhe farqe. Orhan Pamuk ka thënë, lezova një libër një ditë dhe gjithë jeta i me ndryshoj. Dhe unë e paralelizoj këtë thënje dhe mendoj që edhe jeta i me kanë ndryshuar, që kur isha bebe dhe prindrit e mi më lezoj libra me personajë pralash. Se kam një diku se edukimi një fëmija fillon 100 vjetë para lindjes të ti. Në këtë botë ku jetojnë, duke sikur teknologjia mbizotron, dhe eksistenca e librit bëhet e pa nevojshme. Po a mundet valë që teknologjia të na fali ma gjinë dhe emocionë në ledzimit e një libri, e pa mundur. Unë jathuroj librat, Por të preferuarit e mi për momentin janë vëllimet e Harry Potter, të cilat janë edhe film. Që për hirtë Shumë bukur, e ke shkruar gjatë kosë pandemisë dhe në ditën botërore të librit, apo jo? Në 23 prilë. Cili shë autori preferuar janë të asë? Autori imi preferuar është John Rowling edhe Mark Twain nga klasikët por nuk do mungojnë edhe autorët shqiptarë që janë zotë Ismail Kadere, e kam shumë për zemër, për zitë e ti, sidomos, sepse librat janë edhe pak të pak uptushën për mua. Këtë edhe një foto me shqiptarin e matë, apo jo? Që ti letëzoj më vëmë. Këtu ku keni dalë të liqeni? Ishte foto rastësishme, apo jo? Ishte foto rastësishme dhe unë kërë e pashë Ismail Kaderen Unë shumë emocionuar dhe vajta direkt i kërkoja një foto. Mm -hmm. Më pas, a i gjithi një kote lirë që u ullëm të bisedonim një stoj. Edhe, mendoj se më ka dhe këshillat më të mira që një shkrymtar profesional dhe të japi një adhuruesi. Mund mm -hmm. të në thuash dhe ne, të ndash me ne këshilën më të mirë që të ka dhe për librin? Këshila me mirë që Zoti Kadare më ka dhe për librin, është bë librin mikun më të mirë. Mm -hmm. dhe shëqyrusin e heshtër që do të shëqyroj gjatë gjithë rukëzimit të. Bukur fort. Ndërko, me gjithë pasionin që ke uh, për ledzimi dhe që dedikon të gjithë konë, apo e konë të lirë përveç pasionive të tjera, të cilat uh, janë edhe kickboxi më... Më t'in këlloj pak që ditë që më më the. Pa tjetër, mm -hmm. kickboxi është nga pasionet e mija, që, që lirohem në një farë mënyre, mm -hmm. por luaj, por edhe basketbolin, aktualisht luaj me skuadrën e Dinamos. Janë të dyja sportet që i praktikon antea pa. dhe në kohën e lirë gjatë kohës që jenë në shkolla, po jo? gjithkos, edhe gjithkos që janë në shkollë, nuk do më ngojtë. Ndërko, pasioni tjetër e, janë te, asë është edhe gatimi paradisa, vitesh, kur ke qënë 4 vjeqë më duket, apo jo? Gjashtë. Gjashtë ke qënë? Po, ka qenë në, në, në studion të gatimit, në këndit të gatimit, ku nga ke përgatitur një recetë që me të vërtet e mbaj mënd të gjithë, por që ti nuk i ndahesh edhe, edhe recetave të gjyshes, recetave të mamit në shtëpinë, në shtëpinë të ndegatuet shumë, apo jo? Pa Në kone e lirë mundojnë të shfrydzoj me gatime tradicionale, mm -hmm. që më mundësojnë mamin edhe nëna. Në është edhe... është e pa mundur që të vëmë të gatuem tani një të gëzhina jo dhe për shkak të kohës, po për mund të në fosh në një rekt se vjetë është të gjysheve, të gjyshe stënde. Të një e preferuara ime, unë mundohem edhe të ta shëndetshëm, të arruaj edhe formën e trupit, mm -hmm. por të rhanaja është e preferuara ime, Trahana atë e bëjmë Këtu e mba në mëndë këtë momentin kur ke qënë tek Villa 24? Ka kaluar shumë kohë. Ti duke gatuar. <laughs> dhe ti the që mundohem që të ha shëndetëshëm. Qëfar të preferuar ke? Nga ushqime, qëfar recete, cila recetë të përqenë më shumë? Ta një unë i kam suar të gjitha t'i hapër veç ato të shkreta bami që nuk i mësova ku. Por në base me kalimin e moshës, në base dhe mund t'i... Në base dhe mund t'i mësoj. T'i përfshish, bukur fort. Një mesaj që do t'kishte um, antea për sa i takon bashkë më shokve, shoqeve, drejtuar gjëtë kësaj periude të pushimeve. Gjëtë periude të pushimeve doja e t'i drejtoja mesajin që kohën t'a shfridzoj me qëfar kemi dëshirë në të bëjmë. Mm -hmm të ndjekim pasionet e tyre, apo jo. Dhe sigurisht që librin Dhe, mosi... dhe sigurisht që librin të mosandajmë, se që më tha dhe shkrymtari i mjë njohur. Por, unë që se do mund të recitoj edhe një dy fragmente nga poezia e ti e madhe, më sësit e fshatit. Me shumë të nëjësi. Që unë në e kam si. shumë për zemër. Mm -hmm. Në no u dhe kryqet dan gjadeve, ditët e shtuna dalin shpesh, dhe zgjasin duart nga makinat, her dy nga dy, her veq e veqë dhe shpesh ata që janë në brënda me njëri tjetëri në shkëmbe fraza. Si shumë pretendime kanë mërshoku janë i këdo vajza, dhe janë ata që bënë zhurë, që kanë për vete 20 gojë, që i shkruaj letër presidiumit, dhe një kur po t'ju mungoj. Dhe ato presin makin tjetër, ati në erë, ati në shi, ato të urta gjërë në dhimbje, të thjeshtat gjërë në madhështim tek presin, java që ka loj, u rikujtohet si në ty, klasa me nëzënsit, gabimet që u përserite në hartim, në mbrëmje, radion në digjën njëra. Tjetërë si vjenë në përmend shikimi fotoreporterit që ka loj atyra sësisht. E po, ko e fejesës ju si ka ardhur, do shta dikujt i vjenë gjithë ditë, pluri i shkumësit si velo e bardë, i vjenë bjë bisub dhe e trëndit. E po së ngrinë ato botë në këmë në komitet, a ministri, ato të urë të gjerë në dhimbje, të thjesht të gjerë në madhështi, e të tjerë, e të tjerë. E të tjerë, e të tjerë, të lumë të, të antea, dhe vetë shkruan poezia, po jo? Po, disa poezit të thjeshta, bilës, mm -hmm. kam përgatitur edhe një poezitimen që kam bërë kodë e fundë. Kërë e ke shkruar, është shkurë tërbe, se mund, mund të alenzojmë dhe të. Gjatë Bi një platformë pasionë në shqetojnë, gjdo ditë emocionës bullojnë, ndëroj atje të jenë, ku djeli tokën për këdhejlë, atje ku retë lodrojnë e figura magjike kriojnë, ndëroj një satelit të jenë e gjithë tokës të silëm rrethë, e të shohë gjithë bukurit, e të njohë gjithë vështërësit, e pasaj magjine një zanët të marë, dhe pluhur dashurie në tokë të shpërndaj. Ti qoj busqeshin në gjdo fëmi, e drit dhe zulluesen të gjdo njeri. Dhe në të uroj të gjitha andrat e tua të bëhe në realitet. Bese se prindrit e tu janë shumë krenar për një vajzë ka ishte sjeshme të që... edukuar me të pasione ka ishte më dha. Cila është ëndra jote më e madhe, dëshira jote? Ta një është për qeshur, por <laughs> unë ndroj për herë këto dëshirat e mija si të tuash, nuk e kam vendosra akoma për qëfar do vazhdoj, por hobit e miash përsoj që do më ndimojnë të zjetët dhe rrugën time të jetës, mm -hmm. profesionet. Por një, një, për momentin mund ta kesh një dëshirë, një pasion të mafë, përshë mund do shta fushën e televizionit me qënëse e shofë që e keme shumë dëshirë. Në fushën e televizionit pa tjetër? Por, unë kam thënë edhe në një intervjis që kam dhënë këtu me Ministren Gjoshaj, që politika më pëlqenë shumë të mere me politika. Të pëlqenë dhe politika. Mirë, ti e një vajzë dhe një ushtaraku, apo jo pjesë e forcëve pa. të armatosura, dhe në një fjalim që kemë bajtur për fesat e nëntorit, aty mes të gjithë, gjithë stafit, ja, e kemi pak, e gjenë andimoje për të asje. Dëzuar 28 e 29 nëntore. Një fjalim uh, i gjatë, pa emocione, me një vetëbesim besim, për para uh, të gjithë ekipit. Mua me në atë pjanë në redimi. Dhe emocionit e tua ja si pjesë, ose si varëz e një ushtaraku, cili, cili shpeshe mund përshkak dhe të dhe mund të, të mungoj të në, në, në familja, po edhe me rastin e festave, apo e tjere, Tanë tjere. kisha pak emocione, sepse në shesh ishën shumë veta, si këtu para kamerave nuk ishte një lojë, të thuash, ishte shumë veta dhe kisha pak emocion, por jadolla. Më pëlqen shumë publiku, më pëlqen të dalë edhe t'i shprejt t'i gjitha ato që kam baj brënda. Të fërke. Dhe unë të falendori shumë që erdhe në program. Falenderit edhe ty. Dhe nëse ke dëshirë dhe pasion një është televizioni, uh, unë po t'alë kamerën ty, që ti të bësh mbyllje në bisedës që shvillua, apo jo. Do ja, të qëshë pra, në këmë, më okej. Okay. <laughs> I erdi fundi edhe emisionit tonë. Shpresoj t'i e një kënashur me Nikin, me zonjën Katerina, me tëftuar i tanë special, por sigurisht edhe me mua. Jullën takim, Të hënën, në të njëtë studio, në të njëtë nërë. Me Nikin, zonjën Katerina, temat interesante, por pa mua. Po që që bësh, këshu e ka jeta, do prezdirë sa dali Nikin në pesionë. Ruani distancën dhe vini maskat. Eja me mua, eja, eja, Antea. Eja, se ne nuk e kemi përfunduar gatimin akoma, do të servirin të pak recetat që Katerina ja, ka. Katerina, Anteja. mund të jetë një guzhinjë rrashme dhe Antea, me shumë sënish, pasione sënish, që ajo ka. <laughs> shumë ma, falim deri, zonja ma, Katerina. Të drejtan, unë, në të drejtën, unë polotoj nga emosjonet. Të shumë të mërë. <laughs> Ta hiti servirim neve me në te janë të dyja. E janë te ashtu ka fërgat i duka të rina. E lëshë në duja. E lëshë në duja. E lëshë në duja. E lëshë në bajzë e mirë. Një tavë që emocionet i apin fëmijët. E lëshë në që i kanë. Dhe që besoj kanë investuar për vajzën e tyre që tjetë kështu e dashuruar me të gjitha pasionet që ka dhe me gjitha to që mund të realizoj në të ardhme e salë. Uh, një tartë e mrekulushme. Ne, ante i sot, kemi bërë një tartë, një tartë që bëm me një brumë me në dy të verda veze dhe me gjallë për milë. Uh, sigurisht më mbra për pasi pregatitëm brumi, bëm vendosëm edhe këtë marmalatën që ne e pregatitëm vetë, unë e pregatitës vetë marmalatën shë thjesht për ta pregatitur. Dhe i po në furë shumë thjesht, një recetë e thjesht, e shpejt dhe e shishme, edhe sigurisht që kemi nevojt të konsumojmë edhe të e Ti janë të e të pej që por që Por edhe të projmë në një herë me mbëllësirat. E të projmë. Në racionit të vogla. Ta tama tjetër Dërta është me në perime. Në tama po kemi ja. bërë me perime, nuk e dinë nëse ty do të bëllqej, sepse unë e kam bërë me patate, me kungu, me ndomate, tjede, me erza. Pa tjetër, unë ha të gjitha gjyrat e shëndetshme. E ja do të provojë provojmë si më mbrapa. <laughs> Si pas dëshirës, nëse kemi pak djath, mund të ishtëtojmë, nëse nuk kemi, nuk ka probleme, edhe vetë me patate, me kungull, me këto erzat, me pak domate, në bëhet shumë me shishme, dhe me 4 lukë vaj, nga një lukë për person. Për person, Kjo nuk, është këshilla që jam. Nuk e ndosha recetën, që mbra pa kamerave. Si të dukë? <laughs> <shumë. laughs> Të gjitha gatime tua ja unë ndjekë gjëmë në gjesë. Se falenderoj zemër. Si, Se të nuk patëm kodë në gjëkim pasionin e... Shkoll, e... E atës, po ajo dhe, dhe gatuan në mënyrë të përsosur. Do falenderojmë zonjat që nga kanë ndjekur dhe do të lëmë sigurisht takimin e arshëm, takimin në puntatër në arshme. Falim derit për vëmëndjen tua, e të lëmë shinduar të Katerina, recetat sigurisht do t'jenë në Youtube, sigurisht edhe biseda jote që mund të ndjekë që të ndashme dhe shokët. Miru pafshim.